Thot kujt duhet të japim më përparësi, thot, asaj që mendojmë apo asaj që ndjejmë me zemër? Ka filozof në botë që mund të merret me këtë pyetje? Ku duhet të japim përparësi, thot, asaj që mendojmë apo asaj që ndjejmë me zemër? Se për çfarë bëhet fjalë, se për si bëhet fjalë, se... ka raste që mendja e njeriut është më kthjellët se sa ajo që ai ndjen. Dhe ka raste që ndjesia e njeriut mund të jetë më efikase se sa qenë të ti si më thënë i prerë apo si ta them idealist në të menduar apo shumë arsyetues në mënyrën se si gjykon. Kështu që nuk ka kjo domethënë unë për vete nuk jap dot përgjigje. Ka gjëra që ndjehen me zemër dhe ka gjëra që njeriu i mendon me arsyen e tij. Dhe në përgjithësi ato funksionojnë të dyja bashk. Logjika e njeriu dhe emocionet dhe ndjenjat e tij funksionojnë në përgjithësi bashk. Dhe ka raste që njeriu nuk e ndan dot përzihet emocioni me arsyen. Ka raste, po në përgjithësi funksionojnë bashk. Dhe ka raste që arsyeja e tërheq diku, emocioni nuk e lën. Në këtë rast vepros si thot arsyeja. Dhe nëse emocioni, pra nëse bëhet fjalë për gjykime, nëse bëhet fjalë për opinione, nëse bëhet fjalë për gjëra që janë jashtë teje dhe nuk ka interes personin to, i bi përparësi arsyes, ndaj asaj që ndjen. Më falni. Nëse bëhet fjalë për gjëra që kanë bënë me njeriu, me mëkatet e tij dhe me gjunahet e tij, në shumë raste funksionon ndjesia e tij. Sepse njeriu mund të arsyetojë gjunahin me logjikën e tij. Mirë po, diçka nga brenda e brend. Në këtë rast i jep përparësi kujt? Ndjeshmërisë. Dhe jo arsyes, sepse arsyeja mund të arsyetoj. Pra nuk ka diçka të prerë në këtë meselë dhe Allahu e din më së miri.